Ju përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët. Ju përshëndes nga do që po na ndiqni, faleminderit që jeni me ne. Gjithnjë do t'ju falenderoj vërtet nga zemra sepse është kënaqësi, teksa ne marrim edhe mesazhe nga shumë prej miqve tanë të dashur ose njerëz të cilët na ndjekin rregullisht dhe që nuk i njohim nga afër, që na komplimentojnë edhe na sigurojnë që do të jenë pranë nesh çdo ditë nga e hëna në të premte në shije shtëpie. Kemi mbritur kështu pranë fundjavës, një javë së bashku e shumë shumë do të kemi përpara. Edhe sot për të përcjell vërtet materiale shumë interesante, duke nisur që nga recetat e deri tek të ftuarit për të zbuluar një nga një se çfarë do të kemi, lexojmë së bashku në materialin vijues. Çfarë do të sjellim sot në shije shtëpie? Receta e parë nga zonja Vjollca do të jetë pul e pjekur, ndërsa receta e dytë do të jetë moll të karamelizuara me arra. Do të vazhdojmë me racën më të mirë të qenve për t'i patur në shtëpi gjatë rritjes së fëmijëve, një bisedë shumë e bukur, besoj me miq, sidomos me miqt me 4 putra. Pjesë të menus duhet kemi pikërisht këto fruta në ditën tonë, pikërisht tani në sezonin e vjeshtës, si t'i zgjedhim dhe si t'i ruajmë ato është një material shumë interesant, dhe të rejat më të fundit nga yjet e serialeve turke, besoj këto do t'i pëlqeni edhe më tepër sepse janë ato serialet që ju kënaqin çdo ditë në televizionin Klan dhe që i ndiqni me ëndje. Ne do të ndalemi në fakt në jetën e tyre private, çfarë ndodh jashtë sheshit të xhirimit për aktorët e serialeve turke. Kështu pra, kuptuam në vijet përgjithshme se ku do të ndalemi sot në shije shtëpie. Unë them të shkojmë tani në kuzhinë, zonja Vjollca po na pret. Në recetën e parë thoshte vetëm pulë pjekur, po shumë shumë duhet ketë aty. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si je? Mëngjes këto kam ka një mikro. Ja, kështu, ja, kjo ishte këngë magjike, kështu që është e bukur. Si je? Mirë, si je ti? Si kalove? Mirë, unë ledova pulë pjekur, thash, zonja Vjollca, kush e di çdo ke shtuar aty se ti çfarë nuk i bën pulave. I kombinon me lloj-lloj erëzash. Kështu që besoj edhe sot do jetë e pasur në aromë. Mendoj që po. Do ta marinoj me një salcë të bërë kryesisht vetëm me erëza dhe me vaj ulliri. Këtu kam shumë pak rigon, këtu kam pak, kur them pak, nga një lukë kafeje, trumz. A, trumz. Do ishte shumë mirë që edhe trumzën dhe rigonin unë të kisha të freskë, të gjelë, barishte. Po s'kam dhe mund t'i vendosim dhe të thata. Po. Mund të mos t'i kemi të dyja, mund të kemi vetëm njërën, nuk ka problem. Kemi rozmarin, kemi sherebel, limon, një thelpi hudhër, vaj ulliri, kemi patate që t'ja edhim në një konë më të vondshme, dhe krip të trash. Ato po shia dhe onë, pas ke zgjedhur sot krip Himalaje të trash. Po, tani do të hedhim sasin e kripës që ne do të kemi për të marinuar pulën. Një lu kafe. Se mos e bëjmë dhe të kripën. A ishë mjafton në këtë rast? Them që po. Do të hedhë pak trumës. Një qikë më pak rigon. Do hedhë rozmarin. Dhe pas ke marrë të freskët ka lezet, do ndihet mirë aroma e rozmarinës. Në këtë rast dhe sherebelës që e kemi në tryez. Gjithmonë gjethet në drejtim të kundërt. Ja. Mirë, do t'i vësh në grirë se do t'i bësh, do t'i kalosh të gjitha bashk? Po. Wow. E veçantë. Kaq. Pak. Sherebel. Sa lezet, sikur i këput nga bacia jote, duken kur i ke kështu të freskëta. Nga bacia shefës. Ajo i kishte këto. E pa parë është për këto bimët i ka të gjitha llojet. Po. Ja dhe kjo. Tani do të hedhim vajin e ullirit. Pak piper të zi. Kripën dhe vajin e ullirit.
Kjo do bëhet një erëz si past, si thua, gjithë kombinimi i erëzave? Afërsisht si past, jo. Fare, po. Ngjashëm për ta patur ti të lehtë për pulën. Të ndjerë shumë pak vaj kjo. Po. Që të jetë me karar edhe kjo punë, si puna e kripës edhe vaj. I kalojmë këto në një mikser. Dhe i grim. A shikosh si kërcet kripa? Po. Po pres tani kur të heqësh kapakun çfarë arome do ketë. Heqim këtë, ta vëmë poshtë, se nuk na duhet. Po. E këtë ta pastrojmë. Ha, si është aroma? E mirë, shumë. Aromatizohet dhe vaj këtu. Po. Edhe i kalojmë këtu në një tasë. Shumë mirë. Mund të heqim qikëtë? Ti heqim lullet? Po, mund të na duhen, po vërë qikëtë. I vëmë mbrapa? Po, pak më një. Edhe këto erëza, ti heqim. E i vëmë kështo. Tani kemi limonin. Edhe limonin, një detaj i rëndësishëm në gatim. E vendosim këtu. Thelpin e hudrës da vendosim në barkun e pulës, ashtu si qështë. Pula me hudrë në shkon shumë. Ma di ka receta që ne përdorim shumë hudra. Unë kam parë një recetë pul me 20 thelpi hudër. 20? Kshu ishte. Po prisja të e 6-7. 20 thelpi hudër, ajo, vetëm tash hudra me pul. Po. Nuk e kam gatuar, po që kështu e kam parë. Tani e luje pulën komplet. Masaj. Është mirë që ta masajosh pulën. Bëhet me mirë. Po, gjelin e detit. Do anuizmet edhe këto. Po, sigurisht. Edhe pse në këtë gjëndje. Po. Shumë mirë, ndërkohë zonja Vjollca, të shohim pak recetën së bashku? Vazhdo ti. Një lexim të shpejt, teksa zonja Vjollca masazhon mirë pulën me përzirjen e erëzave dhe të vajit të ullirit që përgatiti deri më tani, ne shohim se çfarë na duhet në total. Nëse ju dëshironi që të shënoni, atëherë pule pjekur është receta e parë, me këtë emër do ta gjeni edhe në YouTube në kanalin e TV Klan. Një pulë, rozmarin, kripe trash, vaj ulliri, ekstra e virgjër, limon, hudër, patate. Ke patatja, mund të shëqërojmë me pore patate me që të doni, po unë vendosa i të bëjmë patate furra. Ashtu në përshem. Patatet nuk t'i vë paralel me pulën, do vendos pulën njërë në temperaturën 220 gradë, të lartë, t'i japë një faqet të verdhë nga anët, dhe më pas më varet edhe sa kile është pulën, nëse pulën është shumë e madhe, mund t'alem një kohë pak më të gjatë, do t'alem 30 minuta, dhe risa jo të vishet me atë ngjyrën si të verdhë, thartë, do t'aullim temperaturën, pasaj në 180, ndosha dhe 175 gradë, dhe do t'alem pasaj dhe risa të përfundoj pjekja e pulës. Mendoj që për një pulë më tepër se një kilo gjysë, do të duhet dhe një orë, për një pulë kaq, do të duhet një kohë aq. 25? Po, aq. Paka shumë? Po. Tani, me këtë marinimin e luajmë edhe nga brënda. Në basi e luajmë marinimin nga brënda, do të vendosim brënda në barkun e pulës, një thelpi hudër të paprerë, është e mjaftushme për të nga si për në qikë lëngë limoni. Pa, si do bëhet kjo? Këto këshu si që janë, e fusim këtu brënda. A, e mbushim. Zonja Vjollca, më banë mund që ke bërë njëherë një pulë të mbushur me arra, me gështenja, diçka e tjilë. Më bëhet qifi që e më banë mund ti, pa unë e banë mund. Më beden gjatë në memori është ato recetat e tua. Më pëlqen këtë kompliment. Ja, kjo është kompliment për mua. Ashtu, nuk do asgjë kështu nga pamja sa bukurje veshur, sa bukurje kreur. Jo, ma pret shkurt. Jo, fare. Ka jo pun. Këto janë komplimente për mua. Po do na e bësh ndonjëherë? Nëse juve ju mbetet në memorie një recetë, ty apo dhe anëvisave, që i përshëndes dhe i dua fort, unë këtu jam për ju,
Ti je në rregull. Jam shumë në rregull. Flutur je. Më ecën dita mbar. Fare. Po të më kënaqë. Tani kemi prerë çik lëkurën e pulës, i fusim këto kofshat nga brenda. Mu këtu nën, si nën sqetull. Ja. Ndërkohë zënja vjollca që ti... Të njëjtën gjë bëjmë edhe këtu me... Me krahët. Me krahët. Edhe mund t'i lidhim, a? Në rregull. Sistemon pulën zënja vjollca, unë ju të regoj për një studim, le të themi, ose një kuriozitet, do t'ishte më mirë. Shenjat më pozitive, të cilat e shohin gjithmonë gotën gjysmë plot. Flasim për shenjat e horoskopit, shenjat e zodiakut. Pahë se na interesojnë shumë këto ne. Ti zënja vjollca je një akrep. Ata që të njohin e din që je akrep. Unë jam gafore. Një akrep edhe... Ke ascendent në një shenjë... Luan! O, bo, Luan ascendenti. Ju kemi gjanë edhe juve, që jeni Luani. Mirë po, ne nuk qënë kemi asë një rast tjetra që thua ti të këto shenjat që e shojnë gotën gjysëm plot. Ne dhe pas kemi manin të shojnë atë anën bosh të gotës. Po, unë gjithmonë, a shojnë shof. Gjithmonë mangut, minus. Unë jam defektoze në këtë drejtim, po. Demi është një nga shenjat, binjakët, shigjetari dhe quditërisht peshqit. Mos më kanë rezultuar kështu peshqit që njo. Të 2.000 që kanë aty, e? Në fakt, është e vërtet, atë ke parë të kata këtë gjë? Që e shojnë gjën me pozitivitet, pra në këtu kuptim që punë madhe se do bëhë, do zgjidhet. Ndryshojnë shumë nga unë, unë nuk jam, unë jam alarmante, unë jam... Ti panik direkt, Po, panikosem, po më pej qik djerës dhije që kam një sikletë, kur sa ta jo janë më ndryshe. Marë në shtruar. Po, ma dhjem blenjë libra mua, s'ke pëse shqetsojsh për gjërat vogla, po. Sa të mirë, edhe të kujdeshëm për ato gjëndjen tënde të alarmit. Super, ashu... Janë super. Ja, këto shenja që në kanë kështu. Tani, do të marim shumë pak vaj. Po. Do të hedhim në tavë. Unë, personalisht, po më kuptojnë edhe ata që gatuajnë. Gjithmonë e kombinoj gjalpin me vajnë për arsye që edhe kur përdor gjalp, mos digjet, sidomos kur kam një vaj kështu ulliri, e vendos pulën, po e vendos kështu si në profil, dhe marë qik gjalp edhe i fust në barkun e pulës, basi i jep shie. Po, doja atë doja të thoja, ajo i jep edhe shie. Dhe nuk lën njëra tjetrën që të digjet. As vaj, as gjalpi. E vendos këtu. Shumë mirë. Pak, edhe pak këtej. Në anë? Në bark. Në bark, gjithmonë. Tërse dhe lyeje, po ajo ka... Jo. Për vit në ri e lëma të lyërën. Gështenje, në? Jo, kur bëjmë gjelën e detit. Gjelën e detit të nga përshme gështenje? Po, marinoj gjalpin dhe fusë këshu në lëkur. Po. E mbaj mund? E mbaj me zënja vjollëca, e mbaj, po. Unë prez ditën kur i bënd ti këto gjyra që në mbete në mëndje. Me gjitha të kam shumë besim që kjo pulle do dalë shumë e shishme. Diçka më ndryshe se çfarë unë kam provuar ose ndoshta edhe shumë të tjerë. Tani e vëm në zjarë temperaturën 220 gradë. Kështu si që është, uj i pulës, i mishit, do dali për njerë, dhe 220 gradë nuk e shpërbën ujnë komplete, kap pak pulën atë mishin e pulës. Dhe bëjmë gati tani patatet. Patatet e furës, që patatet jetë nga jashtë krokante dhe brënda jetë e butë, si do veprojmë? Do të ndezim zjarin dhe do të zjejmë qik ujë, si për makarona. Ndezim zjarin. Po. Se shkova shtypa timerin për një moment. Bukur. Patatet nëse janë të vogla, i lajmë mirë, kur janë patatet reja, dhe nuk i qërojmë, vetëm i lajmë. Ndërsa kur janë të mëdha, edhe i qërojmë dhe mund t'i prisni në copa të mëdha si pas preferencës tuaj. Prit me zënja vjollëca se ndeza zile nën. E vura me zile. Ska gjë se nuk në bje. Edhe këtë të nga bësh. Hajt. Na i prishësh në emision. Do kërkoj falje që do përë, do të themë falje po e bëra. E ndezëm edhe këtë.
Mirë, kështu jemi duke përgatitur recetën e parë, pulë e pjekur, të cilën mund ta gjeni edhe online, patjetër pasi ne të përfundojmë transmetimin, do ta keni edhe mundësinë për ta parë sa herë ju të dëshironi në YouTube. Dhe ndërkohë, ne do të shohim së bashku një përsëritje të shpejtë të përbërësve të recetës, që nëse dëshironi shënoni. Atëherë, çfarë na duhet për të përgatitur pulën e pjekur sipas zonjës Vjollca? Një pulë patjetër, rozmarin, krip e trash, vaj ulliri ekstra e virgjër, limon, hudhër dhe patate. Patate do të bëjmë tani në mënyrë më të mirë të mundshme, sepse kur i zihen zonja Vjollca pak dhe pastaj i vë në furr, ato bëhen 4 minuta, jo më shumë. I kullojmë, do t'i kullojmë, do t'i lyejmë përsëri me vaj ulliri, sigurisht mund të hedhim rozmarin ose rigon, e kam thënë preferenca im është rigoni, por ne sot ta bëjmë rozmarin, dhe mbasi të kalojnë këtu 30 minuta që të ketë marrë pugat ngjyrën atë kore, do të hedhim patatet rreth e qark, dhe mbasi të vjen pjekur patatet dhe pula ka, kjo sasi pule, kjo madhësi, po, është e përfunduar. Dhe mjafton një sallatë me barishte të gjelburta dhe ne kalojmë një drekë shumë të shëndetshme, shumë të shijshme dhe me shumë pak lekë. Ajo që na intereson shumë vërtet, që kujdesemi për herë. Zonja Vjollca, më thuaj pak cili është mëngjesi yt ideal. Çfarë do të preferoje të konsumoje? Flas për ushqimin. Gjatë gjithë jetës, si vakt, mëngjeset e mia kanë qenë nga më të ndryshmet. Tani në mëngjes kap hiq çik dorë nga ato çapat, se po m'vjen zor. Edhe kam filluar të kujdesem një çik për shëndetin, ëh? Shumë. Për shëndetin që mos murem unë. Se tani me thënë të drejtën, fillojnë të rokasin ke dera. Këto, me këto viroze, me këto situata që kemi. Problematika që lindin, faktë edhe unë në mëngjes. Shpeshës. Një gotë, hedh një tre lukë kos, dy lukë të rëshër, sepse na bën shumë mirë të rëshëra për muskulin, dhe në moshën time muskulin mund të bjeri. Kuptoj. Këtë më kam vitë, mbi një vit që e bërë këtë punë. Regullisht. Po, boronicat që i kam të gjatë gjithë vitit i marë, i pastroj, i laj, fus, frigorifer me basketa, një lukë të madhe, si kjo. Sa e madhe me zënjë Vjollca? Oh. Tani ndo njerë unë mbaj dhe veten me hatër, edhe i qikë më shumë. Një gjysëm luge, se nuk e du shumë të ambël mjaltë. Pas hedha të fara qia, që të kem nga këto fara, fara lullet djeli, përdor fara të ndryshme fara gjini, që të... Po, që të sepse diku kur lesteroli ngrihet, diku ullet, jam e detyruar. Kështu që, këtë bëj çdo mëngjes. Dhe si të pi këtë, të pi dhe një kafe, zgjohesh për bukuri. Jo zgjohem, jam zgjuar kur kam bërë këtë, po jam në rregull. Po, je mirë, domethënë zgjohesh në kuptimin zgjohet organizmi. Po, jam shumë mirë. Totalisht furnizohet me çfarë duhet. Pastaj në drekja këtu pickojmë nga një çik dhe nuk ha më bukë. A buk? Jo, se jo, jo, nuk ha më, mund për shembull mund të ha në i rush, në i tart, në i mall. Nuk ka më fare moj. Ua? Bravo. Po sepse unë kam një teroide dhe e teroidja nuk po më lloj që të bëhem këshu. Do bëhem edhe unë. Te kurosemi që këtej. Me gjitha të pas ka një mëngjes shumë të mirë, thuhet që pizza është... Ua, e ndrova që nesër. Na erdi dita, sot e dje që do bëhe edhe ti kështu. Që nesër jam gati të ndroj. Po pra si pas... Nëse më garanton shëndet. Tani kjo thot që ka një kombinim shumë të mirë të proteinave, yndyrnave dhe karbohidrateve pizza, dhe mjafton për shembull të konsumosh pak pizza. Se kush e ka thënë këtë, një huaj ishte, po nuk e di sa e zonja është në punën e vetë. Sepse si pas saj këto cerealet që konsumojnë një pjesë e mirë e njerëzve, cerealet paketimet, kanë shumë sheqerë në, dhe nuk në bëjnë mirë. Dhe për balë këtyre, thoshte më mirë ha pizza, së shara ato. E jo tja është më e mira, pastaj, zgjedhja më e mirë. Për shaka e sola këtë me pizzën se po ishte shumë e këndshme kjo shaka. Për veten time. Do humbtoj, do googloj.
ndërkohë së bashku do të shkojmë në publicitet. Dhe kur të hym ne do të fillojmë me njerë të edhi makaronat. Prap do makarona, me zërë. Sa të mira ishim bërë ato makaronat, dje. Të hedhim patatët, se të është ta shpilaf. Shkojmë në publicitet se i morëm me radhë gjitha. Kjo ishte për morë. Jemi me zonjën Vjollca, do të vazhdojmë tani me recetën e dytë, ashtu si që zbuluam që në rjetë programi, do të jemi me mollë të me arra të karamelizuara. Mollë të karamelizuara me arra dhe salës kopsë. Oh, mirë shumë. Një mbëlsirë shumë e shëndetshme. Mollët e reja kanë dalë. Këto ishin mollë me si jeshile, si të verdha, zonja Vjollca, kështu ishin? Mollët duhet jenë të ëmbla. Të ëmbla. Kjo duhet patur parasysh atëherë, kur të zgjedhi mollët, ndoshta aty në kuzhinën tuaj, keni mollët kuqe ose si këto, përdorini. Këtu kam hedhur një lukë gjallë. Jo lukë gjellë, po një lukë qaj. Sa të shkri gjallëpi, mollët, do të hedhë mollët. Mire, mire. Mund t'i bësh t'i kështë? Po, të më mund. A me luga, po vetëm t'i tundë? Jo, jo, që t'i presish. A, po, direkt. Brinjët jo më shumë se 1 cm. Që t'jen të managjush me gjatë kohës që ne do t'i konsumojmë. I trazojmë. Dhe në këtë moment e shohim nëse molla do t'nxjerri shumë ujë. E vërtetojmë dhe më pastaj kur t'hedhim sheqerin. Alternativ kemi një majluge, do më në gjysëm luge nga kjo luga, me një seshte. Nëse ka mollë që janë më shumë lëngë, dhe na bëhet tigani kalëshuar molla shumë ujë, e trazojmë me sheqerin dhe e hedhim pa e hedhur ujë. E hedhim me qëllim që të mpikset, po mbasi molla të jetë karamelizuar një qikë. Më ndiqë një hap pas hapi. Është një mbëlsirë në kushtet e shtëpis që ne salës kosi në shtëpi kemi shpesh, po mund tjetë edhe një kos që mund tjetë i plot. Sheqerë të gjithë kemi në shpi. Po një gjysëm limoni, se duhet edhe pak lëng limoni, të gjithë e kemi përsërin në shpi. Kanela është një aromë që ne bëjmë dhe surtjash. Më thoni cila nga këto përbërsit këtu ka marra. I mbulova se mi hanë qunat. Kështu që, më falje, po më ka ndodhë, kam kështu përvojesh. Ke nga këto përvoja që pa tjetë papritur ti gjenë që si ke përbërsit? Ua, këto arat ti kanë shumë të mira, jo shumë të mira, kur vedo unë 5 fjara gjej. Kështu që, mbuloj, nuk e dinë se që ka të. Bjeri këtu, Katerina? Dërdera, pritë se kjo është e madhe. Mbarova, copët e fundit janë. E dini ju gjithë që kanela me... Me mollën, shkojnë shumë. Filojmë tani hedhim luk sheqerin. Kemi 4-5 luk sheqer. Mirë është që 4-5 luk janë për 3 luk këtu dhe 2 luk ose 1 luk e kosin. Unë t'i thonë kosin edhe kur e bëjmë si kos frutash me komposto pjeshke në shtëpi. I hedhë vetëm shumë fare pak mjaltë dhe pak limon dhe a i bëhet si një salës kremoze, limoni e shkëlqen. Ja do të shikoni ka një së bashku me mua. Kanel, shkop. Këtu janë 4 lukë, 5 lukë, që që me sy. E shohim tani, më duket se nuk do të kem, nuk do të lindi nevoja që unë të përdorë një seshten. Pra ndaj e kam shkruar dhe aty që është alternativë. Kjo për efektin e trashjes... Për efektin nëse
Mollash me lëng, më kanë ndodhur mua shpesh dhe më kanë dhirë shumë ujë molla. A, në regull. Po, dhe më shbërë sigur unë do bëja komposto. Atëherë sigurisht nuk kam bërë komposto, se kisha nisur që ta po bëja mbëlsirën dhe e kam sajuar vetë me një qikë fare nisështë. Ndërkohë, duke u skuqur molla këtu, edhe sheqeri karamelizohet. Sa e mirë. Shumë e mirë është. Ja, që bënë zonja Vjolca. Kripa me piperi në zi... Ah, mund më duhet që krip. Tani ka ardhë momenti. Ta nxjerë? Pak. Ta nxjerë pulën? Ja. Edhe pak. Më thuaj ti kur të duhet që ta marrë, ta sjellë këtu që të shtem edhe patatet. Pa. Ndërkohë mund të lexojmë pak përbërësit e recetës së dytë? Ja, shkon, që po nxjerë ujë tani më? Po. Kemi, kemi. Vazhdo, vazhdo. Mund ta lexoj. Në rregull, sepse dua që ta ndjekin hap pas hapi anvisat recetën, e cila është një recetë shumë e shijshme. Mbi të gjitha e bër super thjesht në shtëpi me mollët që besoj blini thuajse çdo ditë, sepse një moll duhet patjetër të konsumohet në ditë. Moll të karamelizuara me arra. Na duhen një lug gjelle gjalp, me atë do ta nisim. Më pas 4 moll të cilat duhet jenë të ëmbla. 5 lug gjelle sheqer, mund të zgjidhni dhe mjalt nëse dëshironi, por unë do të preferoja sheqerin në këtë rast. Gjysmë lugë kafe nisështe që është opsionale në varësi të lëngut që do të lëshojnë mollët. Pra siç e shpjegoj vetëm pak më parë zonja Vjolca, 1 lugë kafe kanell dhe 100 gram arra. Këta janë përbërësit në vija të përgjithshme, pra si që themi gjithmonë, po ne do të përdorim edhe salcën e kosit. Do të shohim të gjithën me radhë. Tani do të mja për shikë rozmarin. Po, e sjellon tani. Një deg apo më shumë? Një deg. Një deg në mjafton. Edhe këto arat e diti, se që u, i presun ato. E se kam një këtu, një drast. Arat, jo në grirëse, po me dorë, ose do t'i shtypni, se kur shtypet arra lëshon edhe vaj, dhe është sigurisht që jep aromën dhe shije më mirë. Në copëza shumë të vogla? Të pa, vogla. Të vogla. Mos jenë ajtë më dha. Pa, në regu. Ja, ti bëjmë këtu. Mirë e mirë. Marim një picet. Miku një. Dhe një qik vaj. Këtë? Të duhet vaj. Ndërkohë, po vazhdoj me prerjen e arrave. Ah, shikojmë. Shumë mirë. Thjesht doja t'ju tregoja një gjë. Një studim që nuk më pëlqeu fare. Thoshte lërin i fëmijët të qajnë, bebet të qajnë, sepse i ndihmojnë në disa gjëra, siç është për shembull të flenë më mirë, mësojnë ta qetësojnë vetën, mësojnë të jenë më të pavarur, të qëndrojnë vetëm. Po në një farë mënyrë edhe disiplinohen. Po, zemrohen më pak. Vetë ora 8, për shembull. Mua nuk më ndodh, nuk më ka rezultuar mua me mbesën time, mbesa ime nuk flet. E i uragan i vogël. Bravo. Kurse unë njohë një keshat e mija që i adhuroj, unë jam shumë e dobët për para fëmive, që në orën 8 fix, gjumë. Një pjo se mbesa do tjetë në gjumë. Ua. Dhe të qajnë qikë se të pushon, dhe këshu ajo kryon një refleks që, dhe bindet që është për këtë punë, që nuk do të kundërshtoj. Dhe them që është mirë. Se di e kështu thoshtë të studimi, pa unë duket për vete e shumë kur është një e qarë ka pricoje, dhe duket e qarë kur a i qanë fëmija për një shqetsim. E drejt. Me gjitha të mua, unë vetë nuk e kam arritur. Nuk ja kam dalë në banë në këtë qante, op, në kra. Po, ashtu është, të gjitha nënat ashtu jam, po. Mirë është që sheqeri tani ka filluar të zverdhet pak, po lagështira e mollës nuk e lejon që ai të zverdhet e të skuqet me shpejtësi siç do të ndodhte nëse ne nuk do të kishim mollën. Kështu që gradualisht dojmë çik më tepër kohë. Dhe ne të japim këtë kohë. Ndërkohë bëjmë gati dhe këtu salcën. Këtu kemi salcë kosi. Që mund tjetë 200-250, varet sa gota do të bërni ju, nga 2 lukë për se cilën gotë.
do të hedhim një lugë lëng limoni dhe do shikoni ju se ç'do të ndodhi këtu. Këtë lugën e sheqerit që ta hidhja ke salca e kosit është këtu, unë do t'ja zvëndsoj me mjalt. Mjaltin jo këtu në këtë temperaturë, se tashmë e dim të gjithë që mjalti në zjeri ose në një temperaturë mbi 35 gradë, nuk ka më vlerë. Zhveq i shkarkon të gjitha verat ushqimore. Kështu që nuk duhet. Edhe nëse bëni ndonjë komposto në shtëpi, lëm që të vaket, i biri temperatura, më pas mund ta ëmbëlsojmë me mjalt. Vetëm një lugë lëng limoni. Një lugë lëng limoni, a, po, ajo që jep atë shkëlqimin që the pak më parë. Bravo. Ja, po ja hedh mjaltin më vonë, që ju ta kuptoni që shkëlqimi është nga limoni. E shikon, tani filloj molla. Shumë bukur. Faleminderit Katerina, po të që je kam vigilente. Të, do të talë ty stafetën për të dyja. Vigilente. Kam përshtypje se është fakti që gatuaj edhe vetë, zonja Vjollca, në shtëpi që më ka bërë të jem pak më e vëmendshme. Shiko çfarë shkëlqimi merr? E shikon? Sa e mirë që është e dukshme. Ja, hedhim dhe një lugë mjalt. Miku dhe kjo punë. Ku, sa shumë arra pas kanë qënë? Po ka arra, ta mamë, se ato arra të jatë një lezet. Miku një. Ja, dhe kjo. Do fakt sepse bën atë pjesën kërce të... Asa, mirë. E që dojnë mjë. Gjitha të buta. Barova. Faleminderit. Të lutem. Mirë. Ja ku keni dhe në ekran. E fikim këtë dhe mund të nxjerrim, po. Mund të nxjerrim tani pudrën. Në rregull. Të po e lë këtu. Të po e heqim. Dhe sjellim pulën. Pulën e vendosim këtu. Pra, me që mollët nuk na lëshuan shumë lëng, nuk e përdorëm një seshtën. Pra, një seshtja është alternativë. Hedhim pak kanel, një gjysëm lukë kafe, shumë mirë. Kërciti. E ha ku është. Ha me pula, që të thoh. Mirë është, mirë. Gjëndja është në regullë. Tani shtove kanelën, zonja Vjollca, se nuk e pashkën që përmërja pulën. Kjo në duhet prapë, ta lë këtu. Dhe vazhdojmë. Po, asgjë. E ngrem pastaj. Bukur. Hedhim dhe patatet. Patatet i kemi zjerë 4 minuta. Po, dhe ato do vjen të buta dhe nga brënda dhe kërtëse nga jashtë. Po, ashtu do jenë. Nuk e keni, nëse nuk e keni praktikuar, është mrekullia vetë. Ndryshon totalisht. Kripën i kemi hedhur, piperin e kemi hedhur, erzat e kemi hedhur. E një kjo thjesht furë do, prapë. Fix, se më thanë, sa pak patate, ne jemi shumë. E po ja, pra ka që shtava. Plot është. Bëj, po, tani mu ta vendosim për sëri. Po, të beri sa të gjitha të bëhen të verda. Shumë. Kalojmë tani dhe mbushim gotat me këtë mbërësirë shumë të thjeshtë. E vërda në furë. Ta vë pak të këtu unë, pengoj. Një pjatë këtë poshtë, ma nxjerrësh 4 ore. Këto? Më poshtë, më poshtë. Bra. Ja, e mora. Shumë faleminderit. Më falni për zhurmën, po. Nuk uzhin, po spat, nuk kemi, kam thënë, nuk uzhin, nuk kemi bibliotek. Jo. E pra, nëse do ishim më nxjerrë dhe një lukë tjetër, po. Edhe tani, mbushim gotat me, me kremin këtu që është një kremi mrekullueshëm. Mollët. Kjo s'na duhet më pa heqë. Ja. As mjalti nuk na duhet më. Mollët në fakt duhet të ftohen.
Po. Nxi një pjatë shpejt, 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 shpejt. Se nuk i hedhim shok kështu. Ku është? Një pjatë, çka pjatë të xhërdora, sa më të hapur, shumë mirë. I ftohim zonja Vjollcevia. Kemi kohë. Ja, unë do lexoj edhe një herë përbërës, sepse vetëm një herë kam lexuar. Ftohen këto ndërkohë. Ja, ku i ke. Trazoj një çik ti zonja Vjollca dhe i ke në rregull. Ndërkohë bashkë lexojmë edhe një herë tjetër përbërës si çfarë ju duan për recetën e dytë të përgatitur në këtë pjesë të dytë nga zonja Vjollca, e cila ka përdorur moll si kryefjalë për ditën e sotme në këtë pjesë, moll të karamelizuara me arra dhe do t'ju duhen pikërisht këta përbërës që po shohim në ekran. Një luk gjelle gjalp, na duhen 4 moll të cilat sigurohuni të jenë të ëmbla. Në vazhdim do t'ju duhen 5 luk gjelle sheqer ose mjalt, gjysmë luk kafe nisesht që është po ashtu opcionale, një luk kafe kanel, 100 gram arra, dhe salsa e kosit zonja Vjollca sa është sasia pak a shumë? Po ke maksimumi 300 gram. 300 gram. Ja, ku janë. Po, sa e mirë del kjo ëmbëlsira. Del shumë e mirë. Mirë. Një djalë me emrin Scale, kishte thyer një rekord botror. Ti Silja, arrova fare, ti Silja. Ndeshim bajta për vete. Kishte thyer një rekord botëror të plank, thuhet, ai ushtrimi që mbështet brylat edhe qëndron trupi drejt siç bën pompa, por zakonisht qërish trir. Se ke bërë ndonjëherë ti? S'bëhet fjalë, as mos e ndroh ndonjëherë. As mos e bëj dot kollaj atë. Dhe ai kishte qëndruar jo pak, po 9 orë e gjysmë ashtu. Merreni me mend, dhe në fakt gjatë pyetjeve që janë bërë pasi ka thyer rekordin, thuhej sipas tij 15 minutat e para filloi të ndjente djegjet e muskujve, sepse normalisht ajo të përcëllon. Por duhej që ta përfundonte misionin e tij dhe të thyente një rekord të mëparshëm diku te 9 orë. Dhe ja doli mban me këmbgulje. Shtoj mollët. Po. Dhe bukur u bën dhe dy receta edhe ditën e sotme. Kjo që nga ta mendosh fiks për ditën e diel të dyja bashk. Sigurisht në ditën e shtunë do si. Ne në shtëpi e duam një pul me patate. Pak fare atë kanelën, kanel, po. Edhe një gjë të ëmbël në fund. Kjo bëhet kollaj fare. Moll me kanel. Po shini madje edhe në Instagram, Facebook, mund në gjeni, përveç se në YouTube, janë rjetet sociale, ku ne dëshirojmë shumë që të në ndishni. Në këtë mënyrë, mësoni se qëfar ne do të sjellim, apo kemi sjell gjithë ditë nga e hënanat premte, po edhe komunikoni me ne. Mbaroj, zonja Vjollca? Ja, po mi këtë e, hua. Ha. Se në doli kështu. Ta provonim. Sigurisht. Ja, shumë bukur. Bukur. Mold karamelizuara me arra. Mund t'i vendosin në frigorifer, pa e hedhur arrat, e? Kur dëshmë. Sa gëzoj. Shumë faleminderit. Si mos të gëzoj, është ka që mirë. Më falni, po. Do e provoj. Si ka mundësi që i bën, çdo gjë që ti bën është e mirë. Ha pra. Ha? Ku ti gjëmë? Se i bëjmë me dashurin më të madhe. Ku shëndron kjo sekreti? Ti nuk e ke idenë qëfar energji dhe qëfar fjallësh më flasin mua në visa. Kështu që jam këtu vetëm për ato. E bëjmë me dashurin vetëm për ato që më ndjekim. Është ka që e mirë. Sa më vjen dalë të një emisionin. E ka fati Katerina ti provojnë. Edhe të, këtë mos më nga të smoni. Nuk ta nga të smoni, njërë, ja. Mirë. Sa e mirë. E shikona i limoni që kemi edhur pak fare, një lukë. Tek salca e kosit, që faroli luan, me atë lukën e mjaltit. Shumë pak. Jo të ëmbla shumë, a? Sa e mirë. Zonja Vjollca, unë do largohem dal nga dal. Po, tani më falë. Do themi të sjarojmë mandisat edhe për patatet që
të paktën dhe 30 minuta të tjera do të rinë në furrë. Po. Tani e kemi ulur temperaturën 180 gradë dhe me të bërë patatet, siguro dhe pula ka të fundur. Po ti mua gjithmonë më bërtet, nxiri aty në tavolinë, ta nxiri edhe pulën, nuk pa punë. Nxiri më. Se do të thuash pastaj, pse se nxore pulën? Kush tha që se nxirim? E nxirim, ja, ti ja. Thonë edhe andej nga regjia pastaj. Po atë pulën që e bët, pse se nxorët? Ja, ta nxir tani. Ja, dhe ta fshim vendin tamam. Ja, vetëm pecetën më vërë një çik. Ja, ku kryen të dyja recetat. Kjo do doj dhe pjekin e vetë, si që ta zonja Vjolca, kështu që... Tani, kur ta vendosim herën tjetër, japim një të kthyer, edhe jemi okej. Se që jemi drejt për drejt është një detaj shumë i rëndësishëm. Patatet që t'i zjem vetëm 4 minuta, jo më shumë. 4 minuta mjaftojnë. Po, më pas i kullojmë në një tas, basi i heqim nga kullesa, me vaj, me erza dhe krip piper, vaj u liri shumë pak, se ka e ndyrë mjaftushëm, dhe këtu përfundojnë gjithë shka. Furë. Faleminderit dhe të lumë shënduart. Faleminderit dhe ty për ndimën, më ke ndimu shumë, ke qëru mollat, më ke... Arrat. Arrat. Kaq. Kaq tjetër. Fundjavë të bukur, duke qenë se kemi të shtunën të dielën përpara dhe të hënën shihemi prapë për të nisur një tjetër javë plot me receta nga zonja Vjollca. Faleminderit që na ndoqët, më pas. Ika. Përshëndetje, si jeni? Ju përshëndes, faleminderit shumë që jeni këtu. Albana, si të kam? Mirë, shumë në formë për të folur për ato tema që ne i kemi me aq merak dhe që i duam aq fort Katerina. Dhe në fakt një përshkrim të përgjithshëm natyrisht ne e kemi dhënë që në fillim të programit. Faleminderit shumë që jeni me ne. Do të ndalemi edhe tek biseda për miq tan katër putrosh. Mirë se erdhët. Martin, faleminderit. Dhe bashkë do ndalemi tek këto shportat e bukura që ju keni mbushur zoti Turi. Nëse mund t'ju them zoti Turi, më lejonit ju mos ju drejtohem në emër direkt. Faleminderit. Ne ndërkohë së bashku do të shkojmë në publicitet, një shkëputje të vogël, shihemi pas pak. Miqt tanë me 4 putra. Nuk ka pak familje në fakt që zgjedhin të kenë miq me 4 putra. Maca apo qenë, pastaj varet nga preferencat. Ama dhe ato duan kujdesin e tyre. Mbi të gjitha, ata që kanë fëmijë, janë shumë në merak që të zgjedhin racën e duhur, apo jo? Sigurisht. Ato qenë, le të themi, që, ose macet, që janë racat që janë për shtëpi. Më të sigurta për prindrit. Më të sigurta dhe që fëmijët marrin edhe japin nga këto kafsh. Ne do ndalemi tek qentë sot konkretisht dhe cila është raca e duhur. Nëse jeni duke menduar të merrni një mik me 4 putra, një qenush ose qenusha, do të jemi me zotin Martin Lazani, pra me Martinin, të them kështu. Veteriner, Martin, mirë se erdhe edhe një herë tjetër. Cila është raca më e mirë për ta patur në shtëpi? Do të themi diçka, nuk duhet bazohemi shumë ke racat. Ka racat që janë më të përshtatshme, po çdo qen, momentin që ne dim si ta trajtojmë atë qen, do bëhet shumë i mirë për fëmijën dhe për familjen. E thënë kjo, ka racat që janë më të lehta, ka racat që janë më të vështira. Po nuk mund të përjashtojmë, nuk mund të marrim automatikisht një pjesë së madhe njerëzve të thonë, "Kë kjo është racë për fëmijë, leje me fëmijën gjithë ditën se do mësoj nga njëri tjetri dhe përfundojnë që më shumë vriten me njëri tjetrin." Raca më ideale në fakt janë Golden Retrievers ose Labradorët, që quhen edhe si babysitter të lindur. Kanë instinkte më të zhvilluara se qenë të tjerë, janë më kollaj për të stërvitur se qenë të tjerë, dhe diçka më pak dominant, nuk duhet përdor termin agresiv. E thënë kjo, duhet dim se si ta mësojmë qenë. Nuk mundet asë njëherë që ne kemi një fëmijë të vogël, problemi është mosha 2 deri në 6-7 vjeç ke fëmijët, që edhe ato nuk kuptojnë shumë dhe kanë një pjesë shumë madhe të luajtjes me dorë. Dhe sidomos kur qeni është kysh. Pra ne nuk mund marrim një kysh, ta vim po me një fëmijë të vogël. Një fëmijë të vogël sepse fëmia e vogël do luajë me duar, kyshi do luajë me të kafshuar. Ose ne duhet të jemi shumë të vëmendshëm në stërvitje, në mësimin e njëri tjetrit, në rregulla për fëmijën dhe rregulla për qenin. Një qeni madhë është shumë ndryshe, por edhe i do një loj mësimi për para. Do me thëmë, familje që ka një qenë për disa vitesh dhe do vendosit të bëhe me një fëmi, nuk mund dhe që një ditë bukur të hyu një qeni e re në shpi,
që do qaj gjithë natën, që do ndryshoj gjithë rutinën e shtëpisë, se normalisht që një do stresohet dhe do reagojnë ndryshe. Si t'ja bëjnë në këtë rast? Fillohet që muaj përpara ve në shtëpi qara fëmijësh, organizohet me një kukull krevati fëmijës, rrobat, bëjnë një rutin përpara, ku në këtë rast... E para përgatit, para përgatit që do vinë një bebë? Dhe jepet vëmëndë, në momentin që ne kemi një kukull për fëmijë dhe thjesht vend qara, kemi mundësi t'i japim vëmëndën e qenit, sepse normalisht kur fëmija do qaj me vërtet në shtëpi, nuk do shkoj njëri te qeni t'i japi komfort. Kështu që ne duhet ta mësojmë që ai ta interpretojë si diçka të mirë, jo si një e qarë që gjithë fëmija çohet, shkon te fëmija, qeni ri mbas dorë, nuk e di pse po rri, nuk e di çfarë është kjo zhurmë. Wow. Dhe këto do t'i japin probleme, mund t'i japë që nga një ankth që do të çuj, do shkatroj krevatin ose do filloj të reagoj, do filloj të stresohet, të rebelohet, stresin do e bëjë në mënyrë destruktive. Do fillojë të shkatrojë nëpër shtëpi për të larguar stresin. Në momentin që ne e bëjmë këtë gjë avash avash graduale me përforcim pozitiv, atëherë qenia do të kuptojë që kjo është diçka normale. Pastaj instiktet janë, sepse qenia kupton se çfarë ne duam, çfarë ne mbrojmë, dhe deri diku kjo pjesa më e rasteve kemi që fëmijës në shtëpi nuk ia afrohet më dot asnjëri përveç nënës vetë, sepse e ruan qenin. A kuptoj. Po në rastin do të thotë se ekziston frika kur, okay, vendosim këto kukullat që të qarat, por nëse ajo që janë vërtet prindrit nuk është të shqetësojnë haq në momentin që kanë fëmijë në shtëpi, ata do shkojnë dhe do ta marrin direkt edhe këtu është ai problemi, do lind ajo xhelozia që lind edhe me fëmijët e familjes. E mësuam, ai nuk ka ndonjë problem. Ai është proces mësimor. Rutinë, sepse çdo gjë është te kafshët, te masa shumë e theksuar për të qenë rutina. Vëndin që ne ndryshojmë rutinën që jeni ka ankth, sepse ai duhet të di që në këtë orë do bëj këtë, në këtë orë do bëj këtë, në këtë orë do bëhet kjo, nga kjo orë deri në kjo orë jam vetëm në shtëpi. Dhe në momentin që kjo rutinë ndryshohet, ai ndihet në ankth sepse nuk kupton pse u ndryshua. E shen ndoshta edhe si një form braktisje, mungesë vëmendjeje. Deri diku, domethënë shikon dhe ai nuk është i qartë me veten sepse nuk e ka ulur njerëz, si qofse ne do kemi një fëmijë më të madh, do ulim do i shpjegojmë që shikoj se do vi vllai dhe motra vogël, ne do merrem me atë, po ti nuk duhet mërzitesh. Po një ta gjëm fakt do të po, edhe një ta gjëm do. Po nëse me fëmijën e kemi kollaj të shpjegojmë, me qenin është çik më vështirë ta mësojmë ke kjo rutinë e re. Mirë, duhet bler kukull atëherë nëse ke ndërmend të bësh fëmijë dhe ke një qenë përpara fëmijës. A ka ndonjë mundësi që të ketë një konflikt mes fëmijës edhe qenit, ndoshta një racë e caktuar apo? Po, sepse do të jemi shumë vëmendshëm. Flasim momentin që qeni u rrit me fëmijën është në rregull, u mësua, është pjesëtar i familjes, është njerëj. Momentin që është një qen i madh ose adoptojmë një qen ose marrim një klysh me një fëmijë që është gjaj i vogël dhe nuk kupton, është problem. Sepse një qen i madh nuk kupton të hecurën e fëmijës. Domethënë, e hecura e njeriu është ndryshe nga e hecura e një fëmijë. Pra kur një qen shikon një fëmijë duke vrapuar, nuk i duket se është një njerëj duke vrapuar, duket se është i madh, do të shkojë pa kapi. Kështu që duhet mësohet. Për shkak të përmasës? Për shkak të mënyrës së hecjes, mënyrës së hedhjes hapit. Kjo i ndez instiktin. Prandaj po të shohim kemi goxha probleme dhe më parë që qenë që shkojnë brava fëmijëve se nuk e llogarizin për njerëz. E bukur. Në fakt pak a shumë sa folëm deri tani, duket që mosha është faktori kryesor. Mosha është faktori kryesor. Por pyetja ime është më mirë një qenush e femër apo një qenush mashkull? Deri diku është më mirë femra sepse kemi më kollaj ne ta stërvisim. Po prap, po mendoj që ne jemi është një familje me eksperiencë. Një familje që e merr seriozisht që nuk e merr thjesht për lodër, mund t'ia dalim me çdo lloj gjëje. Por për lehtësinë tonë ideale do ishte një golden retriever femër. Ah, kjo raca që është kështu si e verdh, si ndoshta do të kemi edhe foto në me qimet e gjata shumë e përhapur, pra pikërisht për këtë arsye se janë më kollaj të Ja, kjo një bebushe, kjo. Kjo është Goldena. Vetë më the që kisha një qenë tjetër. Po. Doberman ishte? Doberman. Vetë pse e ke zgjedhur një të tillë dhe do doja të dija diferencën. Okej, kjo për shembull ishte shumë e bukur për një familje me fëmijë, si racë më fiton më shumë pikë le të themi në përzgjedhje. Në rastin e një Dobermani. Dobermani ka qenë dashuria ime që fëmijë kam pas qenë e madh, që vjen deri 10 vjet, tash i kam vogjin që është 7 muajsh, po Doberman të dy. Është çdo njeri ka të racën e vet. Dobermani është më ndryshe, është më vështirë. Edhe unë shumë, këtë përshtypje kam. Është shumë hiperaktiv se Goldeni, është më i ngjitur se Goldeni, vetëm Dobermani thonë se jam brit të racë, do të them për çka kam dalë si racë. Dobermani është
bodyguard. Domethënë dobermani ka nevojë për herë të ringjitur dhe ka një lidhje shumë të fortë me Zotin. Pra, një fëmijë me një doberman do jetë më problem se një fëmijë me një golden, sepse ai do shikojë këtë fëmijë që hyn në lidhjen, hyn në lidhjen ndërmjet tij dhe pronarit. Sepse dobermani formon një lidhje shumë të ngushtë me pronarin. Dhe është çik më problem kjo ndarje. Plus dobermani luan shumë me gojë. Marvesh. Do kafshoj më shumë se goldeni. Kështu që një fëmijë i vogël me një doberman klysh do përfundoj fëmia gjithë gricur. Kam parë në fakt edhe studime të ndryshme, të cilat thonë se një qen është shumë i mirë për të ndihmuar edhe në zhvillimin e fëmijëve. Domethënë votohet gjithmonë për po nëse fëmia nuk është nga ato fëmijë që shpreh emocionet, është i ndrojtur, është i vetmuar, i mbyllur. Një qen është terapia kryesore, për për autizmin është terapia me qen. Por e thënë kjo, nuk duhet kuptojmë që marrin çdo qen, hajta adoptojnë kur kemi një fëmijë të tillë. Çfarë do kishte nevojë në këtë rast? Duhet qenit, normalisht qeni është i stërvitur, quhet therapy dog, dhe është i stërvitur apostafat për fëmijët autik. Dhe e ndihmon sepse mënyra një fëmijë autik ka vështirësi të perceptojë botën. Dhe qeni e percepton me antprekjes, afrime dhe ka sinjale shumë të thjeshta. Kështu që qeni e ndihmon fëmijën të arrit të kuptojë më shumë botën, anën emocionale dhe të gjitha. Dhe është terapia më e mirë deri tani. Pa shkuar të antidepresivat e fortë të tjera. Terapia me qenë ka dhënë shumë rezultate, por janë qenë që stërviten në institucione apo stafat për këtë punë. Nuk janë një qenë që mund ta marrim nga rruga edhe ta vëmë në shtëpi, sepse e dëmtojmë më shumë. Sepse ky qenë që është stërvitur nuk e kafshon atë fëmijën, di si t'i afrohet, di si ta duroj dhe kur ai e tërheq ose e shtyn, do nuk i kthehet. Në momentin që ne marrim një klysh, fëmia do e shty, ai do i hidhe ta kafshoj, fëmia do trëmbet, do traumatizohet tani. Do shkojë në regres se gjitha. Ta përmirësojnë në fakt situatën. Pjesë tjetër është dhe kjo që mendojnë pjesa e smundjeve që mund të afrohet qeni etj. Me radhë. Fëmijët që rriten me qen në shtëpi kanë 90% më pak mundësi që të bëhen astmatik ose të kenë smundje autoimune. Po në rastet kur fëmijët kanë një alergji nga qimja e qenit që është jo pak e njohur. Alergjia përgjithsisht është nga kur është totalisht nga qimja e qenit është diçka tjetër. Duhet marrin qenë hipoalergjik siç janë pudullat, që kanë shumë pak shedin, se nuk është tamam qimja, është nga forfora, nga lëkura e qenit. Pudulli ose barboncinot janë qenë hipoalergjik. Kur kemi këtë probleme, kemi një zgjidhje me një kemi një zgjidhje, kemi një racion. Po zakonisht problemi ndodh nga i astmatikëve është nga akarit, janë mikroorganizma parazit shumë të vegjël që ndodhin te pluri dhe ndodhin shumë edhe ke qimja e qenit. Me anë të trajtimit antiparazitare më të shpesh se një qen normal eliminohen dhe këto. Mirë shumë. Mirë, ne pak a shumë morëm dhe një informacion të përgjithshëm se cili do të ishte qeni ideal edhe si racë, edhe si gjini, edhe si të kujdesemi dhe mosha si duhet të jetë fëmija qeni, sa mosha duhet të kenë raportit, që kemi lidhje patjetër me ato na i krijojnë emocionet edhe na i kuptojnë emocionet. Por në rastet kur e shohim që qeni është i mërzitur ose ka një qëri përveç sëmundjeve, çfarë arsye tjetër mund të ketë? Arsyet janë shumëta, nuk e kemi nxjerr. Nëse është qenë mashkull, është një femër në përlagje që është nafsha, ai do të ikë dali. Shoqja. Në fakt e kemi lënë vetëm, nuk e kemi dhënë se qeni do stimul psikologjik dhe stimul fizik. Një qen i lodhur është një qen i lumtur. Nuk mund pretendojmë që qeni ndejti gjithë ditën me ne në shtëpi dhe duke qenë se ndejti gjithë ditën me ne në shtëpi, është i lumtur, se ndejti me Zotin e vet. Po nuk ka se ti të lumtur, ti e ke mbyllur në shtëpi. Po flasim edhe qen të mëdhej, 40 kg Rottweiler, është vetëm muskul. Ai po nuk u lodh, çfarë do bëj? E kështu është edhe me fëmijët, në fakt. Ka një lloj ngjashmërie, sepse edhe fëmijët e vegjël, nëse nuk harxhojnë energjinë tyre, nuk janë të lumtur në fund të ditës. Do grinden, do mërziten. Kështu që qeni është një kërkon vëmendje shumë të madhe, për kujdesi shumë të madhe. Katerina, nuk e di se sa kohë kemi në dispozicion, do ta tregoj se mua më ka ngelur merak një film që kam parë unë me data dhe me emrat jam shumë keq, që ishte një fëmijë që lindte në familje, këto e kishin marrë qenin çifti, e kishte marrë qenin që kur janë njohur bashkë, edhe ishte gjatë gjithë kohës me këto. Por nuk është se e përgatitën shumë, i treguan që do vit dikush tjetër në familje edhe me këto lodrat pak, dhe në momentin që fëmia vjen në familje, fëmia po qante, qeni shkon me vrap dhe këto bëjnë merak dhe nxjerrin me forcë qenin. Edhe qeni del në rrugë dhe gjen një të dashur edhe jeton jetën e vet. Ka gjetur lumturinë. Mirë, ne do të shkëputemi tani për publicitet me këto histori të këndshme.
për qenushët dhe çfarë duhet të dim, ndërkohë pas pak do të ndalemi tek frutat dhe perimet e vjeshtës. Do të vijojmë të jemi bashkë edhe në vazhdim, qëndroni me ne. Një bisedë shumë interesante do tjetë edhe kjo, në të cilën do të ndalemi në fakt tek frutat dhe perimet e stinës, konkretisht do të ndalemi tek fisht, shega dhe rushi, do është edhe më gjërë se kash, por më shumë do të mësojmë, sepse besojmë të gjithë duham të dim se si të kujdesemi për to në kuptimin sa më gjatë të zgjedhim si duhet, sa më gjatë të qëndrojnë në shtëpi, dhe mbi të gjitha, ku janë më të mirat? Putjes një nga pema deri në momentin që vendosen tavolinën e konsumatorit, që është shumë e rëndësishme. Zoti Artur, edhe një herë tjetër mirë se erdhët. Ta nisim me shegët, se meqense mua i konsideroj dhe besoj e konsiderojnë gjërësisht si një frut fatësjellës. Po e nisim me shegët. Darka viti të ri, domethënë, viti i ri nis patjetër me shegën. Në mes të tryezës shegën. Shegët. Atëherë shega është një frut mesdhetar, i cili zhvillohet në zonën mesdhetore, pothuajse në një vend me ullirin, domethënë ku ka ulli, ka edhe shegë. Gjithashtu ku ka ulli, ka shegë, po ka edhe fish. Domethënë, po të shohim Shqipërinë, zonat që kanë shegë, kanë ulli, kanë fish. Jan pak a shumë fruta që i ka thuaj se çdo shtëpi private këto fishte dhe edhe shegën. Po, çdo shtëpi private, po, e pranon, e lejon, është është klima e përshtatshme. Ka shumë varietete shegës, ka varietete shegës që e durojnë më tepër klimën më të ftohtë, për shkak të klimës veriore të vendit tonë. Por nëse duam që të mbjellim atje ku është më ftohtë, ku dimri është më i ftohtë, zgjedhim faqe muri ose prandaj mbjellën edhe nëpër avlli, që të jetë e mbrojtur nga era e veriut. Po, nga era e veriut, që mos ta kapi veriut. Te muri, domethënë, janë mes të baçës. Po, afër murit që mos ta kapi veriut. Në zonat malore, në zonat e ftohta. Është frut që nuk e duron shumë erën, domethënë do vene që nuk e rref shumë era, domethënë, dhe pastaj pjesa tjetër është shumë e thjeshtë për tu kultivu, nuk ka nevojë për, nuk është si rrushi për shkak që ka shumë nevojë për krahasitje, për kujdesje, për spërkatje, për çdo gjë. Është frut që bëhet bio shumë thjesht. Në fakt, edhe prindrit e mi kanë mbjell, nuk e di si i kanë mbjell, nuk e kam pyetur, edhe po ju pyes juve, mjafton fruti, farat edhe mbin apo do të ketë një shega, po ta shohësh pemën e shegës, lëshon tek rronja, tek lëshon filiza. Ato filizat mund t'i marrim, t'i presim tetor nëntor, i ngulim në tokë, edhe pastaj mund t'i mbjellim në mars. Në mars. Do të thon po, është shega është shumë e thjeshtë për tu mjell, thonë është si ferr. Do të mbin si ferra. Mbin shumë kollaj. Prandaj reziston atë të neve, domethënë se nuk është se kanë provuar dhe eksperimentuar shumë, po sheg. Ato për shumë më bën habi, janë shumë më të vogla se shegët që gjejmë në treg. Po, atëherë ka të bëjë shumë toka, domethënë a ka ushqim apo jo që të arrisë si kokrë. Gjithashtu ka të bëjë shumë edhe varieteti shegës, sepse ka me 10 varietete shege. Edhe ka të bëjë edhe kujdesi, se do edhe pak kujdes, kuptimin që jo do punu si toka, pa tjetë, do vadit për shonë në mujët e thatë, në gusht, korrik gusht që nuk bi pikë shiu, do i qikuja e shkajte, kuptimin që të arrisë si kokrë, edhe që Me që jemi këtu, cila nga këto tre fruta që ne kemi është më e mira për ato që për fermerët le të themi. Do të thonë kush kërkon më pak punë? Më pak punë. Edhe kush kushton më tepër? Atëherë, shikoj, çdo gjë lidhet me kërkesën dhe me ofertën. Nëse gjithë Shqipërinë e mjellim me sheg, atëherë s'ka më... Aktualisht, flasim për tregun aktualisht. Për tregun aktualisht, bimet që kanë më pak nevojë për përkujdesje, është fiku në vend parë edhe shega në vend dytë. Fiku, pastaj hynë të këpjesa, ka vështësit e vetat e pjesa e vjeljes,
sepse domethënë e jep prodhimin disa herësh, domethënë dhe duhet mbledh kokën me kokër, domethënë dhe në një pemë fiku ti mund të marrësh 10 kokra, domethënë pastaj duhet të shkosh ke pema tjetër e tjetër me radhë, nuk është se e bën vjeljen të gjithën një herësh. Nuk ka nevojë për kujdese fare as për spërkatje, as për krasitje, domethënë absolutisht nëse dikush kultivon fiq për qëllime tregtare, atëherë duhet që ta prashisi. Se na erdhi dhe shoqja jon Mia. Mia, hajde këtu. Ja. Se po flasim për fiqt. Hajde, të pëlqen fiku ty? Oj, pse po vjen kështu kaq e urtë kjo? Ah, ka shumë njerëz. O zemra, mirë, qetësoa aty. Të rëndësishmit vinë me vonesa, apo jo, Katerina? VIP pra? Po, më falni se dërtu. Jo, s'ka problem. Mia na jep kënaqësi të gjithëve. Edhe që po flisim për fikun, është i thjesht për të kultivu, është i kërkushëm në treg, ka vlera ushqyese shumë të mira, do më thonë dhe ka dhe të çmim, do në po të flasim për tregun. Shega pastaj vjen vend dytë, sepse shega është edhe më produktive. Shega, një pemë shega, përveç faktit që kultivohet lehtë edhe rritet përthuajse në gjithë Shqipërinë, ka dhe peshë, në kuptime që një pemë shega mund t'japi edhe 20-30 kg ose edhe më tepër. Mbahet nga do të varet nga sa vite. Zakonisht shegët e mbjella vitin e 4-5 hyn në prodhim. Vetëm dua të pyes edhe si konsumator, jo vetëm si kultivues, për të arritur për shembull një qytetar i Shqipërisë të gjejë atë më cilësore, atë më të mirën. Për shembull, ndahen me zona, tham shegët ka varietete, ka edhe zona të ndryshme që rrisin. Kush është më e mira, më cilësoria? Po. Shikoj, ideja është tu që o një gusto gjusto, kuptimin që se cili ka gustet e veta. Ka njerëz që preferojnë shegën majoshe që vjen pak e thartë. Që është më e bardhë apo? Vjen pak më e bardhë. Kjo është shega Devidisha e Shkodrës. Personalisht më pëlqen kjo Devidisha e Shkodrës sepse jep më tepër prodhim, është e ëmël, rron më gjatë. Shkodra domethënë bën shegën më të mirë. Shkodra për mendimin tim bën shegën më të mirë. Po pastaj ka edhe varietete tjera që kanë hyrë së fundmi, turke, qipriote që janë ca shek, domethënë që vijnë as të ëmbla as tharta, edhe shumë bukura me sy, domethënë vijnë të kuqe flak nga jashtë. Domethënë ato janë shumë të mira, po për momentin në Shqipëri flasim po të flasim për produkte tradicionale shqiptare, shega kampion është në Shkodër. Rushin, më falë, kisha pyetje? Jo, kisha një pyetje në fakt sepse si vajtë për shpishe jam, bëj pazare shpesh. Bëj pazare shpesh, për një herë më ndodhi që isha e lodhur nga puna, se kisha mendje dhe kisha portokaj. E mbusha që se mplodhe, prapë nuk bëheshin, ta është dua 2 kile, u morëshën dhe kur në shkova në shpi. Ka qenë qesë të qamë, po? Jo, kur në shkova në shpi dhe mami im që i shef më thotë qa ke marë, sepse ato nuk rëndonin. Ato kishin kushe disa kohë, kishin portokaj që ishin aty. Ishin tharë dhe unë nuk e kuptova sepse nga jashtë, shumica e tregtarëve përdorin konservues, që ato të duken sikur janë të freskëta. Po, është e vërtetë, mami jam e sigur që po më ndjek tani dhe më thati nuk do blesh më portokale sa thjesht. Mirë domaten e shkret që nuk arrim ta kuptojmë nga pamja, nga pesha. Isha e lodhur, Katerina, kështë punuar një 12 orë punë edhe shkova thjesht doja të... Si të bësh pazarë, rriur. Martin, fiq, merëni, se unë i mora, doa ta hap ta provoj dhe... Ja, si qën ka kjo... Ndërkoj që ne shë jenë të turit nga tregoj pak, atere, pjesa selpsore për ta kuptu te që thatë, është stina. Që ose ti do marrësh portokallin në prill, në maj, që shorë, korrik, gusht, pa tjetër që është bosh nga mrena, sepse nuk është i stinës. Edhe sa do që shkenca, sa do që agronomia ka përparu, dhe edhe nuk hynë do të ke punë të Zotit, kuptimin që Zotit e ka bo që tjetë nëntor, djetor e ka stinën, në atë kohë, deri në janarë, dhe edhe maksimumin shkurt, kërë ruhet në përfrigorifere. Po që se ti e kërkon të amorësh portokallin, sigurisht që do e gjesh, sepse trektari do punoj, dhe pikërisht trektari punon
nëpërmjet atij që e kërkon atëherë kur nuk është stina. Përpos kësaj, nutricionistët në fakt thonë edhe që frutat dhe perimet e stinës janë ato që trupi të duhen, kanë vlerat ushqyese që trupi ton i duhen për atë stinë. Për shembull, gjatë verës frutat është bostanit përgjithsisht, sepse kanë përqindje më të lartë uji, ndërsa në vjeshtë kanë përshtypje njeriu ka më tepër nevojë për fibra ose për proteina, domethënë gjëra që gjendet tek rushi, tek ato të vjeshtës, domethënë duhet përshtatemi edhe me këtë. Stina e vjeshtës ose vjeshta e artë, si e quajnë fëmijët e vegjël. Rushi është ai që na ka mbetur, ju that në fakt që ka nevojë për kujdesje shumë më të veçantë për ata që e kultivojnë, ndërkohë lloje në Shqipëri ka plot. Është me aromë, pa aromë, me fara, pa fara, domethënë ka versione nga më të ndryshmet. Megjithatë për pjesën e përkujdesjes, unë isha më shumë e interesuar. Është gjithmonë e sigurt çdo formë përkujdesje për rushin apo mund të gjejmë edhe shkelje tek tuk në për tregtar të ndryshëm? Atëherë rushi është frut i vështirë për të kultivuar. Edhe nuk e ka fajin tregtari këtë mes, por e ka fajin fermeri. Ne kemi fajin neve, sepse... të paktën e pranoni. E pranojmë, po pa tjetër. Ideja është që për të arrit të finalja, për të arrit ke fruti, dhe dhe kërkon shumë mbrojtje, dhe dhe qalon të pjesa e mbrojtjes bimës, sepse duke qenë se është një frut i ëmbël, me sa duke sulmohet më tepër nga insektet, jo teja, jo kalbzimi, jo... Në gjitha këto janë ilaçe, do më dhënë që i hidhen frutit, do më dhënë dhe... Kur vjen fund fare këtë rektari, përstaj ka ardhë i helmatisur dhe duhet me bëhë kujdes që hanë, sepse do më dhënë për të mbrojt organizmin dhe nuk është se nuk bëhet, do më dhënë bujësia ka nxjerrë preparate cilat janë shumë të janë shumë miqësore me njeriu, domethënë dhe e luftojnë problemin që ka. Domethënë po duhet gjesh njeriu që i bën në mënyrë të tillë, sepse e dikush është problemi, problemi është joni, sepse dum të bukur, domethënë dum një rrush të bukur. Do dum një rrush që ta marrim sot, domethënë dhe ta hajm për gjithë 15 ditë. Domethënë dhe ai tjetë po ashtu. Dhe normalisht edhe vetëm mënyrë për ta pas atë rrush ashtu është që me tjetë rrushi super i spërkat dhe tjetë tjerë. Në qëse ti do pranosh që të marrësh i rrush që ka në i kokër kalbzume, dhe në që nuk e ka, që e ka i që kokër në shtremër, që nuk është simpatike tjetë tjerë, dhe në atëherë do jesh nështë ta mërë hatë me organizmin edhe më pak e knaqur me formën e frutit. Në që se nuk duhet për foto në Instagram, me e që më të shumë të do në që. Mirë, ne undalim në fakt e këto tre loje fruta shumë të rëndësishme për të konsumuar tham pra në këtë sezon, por këtë sezon është i pasur edhe me produktet të tjera, ju sollët një shport plot me produkte që janë të vjeshtës. Qëfar nuk duhet të mungoj në tryezën ton me të gjitha këto jeshilloj që po shojmë veçanërisht? Të shi, vjeshta është artë, është finalizimi i një vere të lodhshme dhe bëhemi gati për të hyrë në dimër. Dhe jo më kotë besoj është organizuar mënyrë tjilë që të ketë pa fundë shmëri produktesh edhe për të ushqy neve që të kërëjmë rezerva më të mija për dimërin e vështirë, dhe si rezerva në organizëm, dhe si rezerva dhe në dollap, të guzhina që të kemi gjona që i kemi rrujt, dhe kemi domatën që është drejt fundit, edhe që ta marrim e ta bëjmë salës për dimër, kemi kastravecin që është drejt fundit, që mund ta marrim e ta bëjmë turshi, kemi salaturinat që i kemi pëstaj gjatë gjithë dimërit, dhe në fillojnë lakrat, fillojnë brokoli, lakrë, dhe në fillojnë gjonat, më të mira që mësa duket i duen organizmit për përbalu të ftoftin e dimrit. Ne këtu kemi, gjitha këto janë produktet stinës, kemi kungullin e supës që ruhet gjatë gjithë dimrit, do nuk ka nevojë thjesht një vend thatë dhe dhënave të freskët, edhe mund të arrush deri në mars, dhe dhënë që përdojrë për supë, përdojrë për bërek, i pjekur, receta pa fund. Kemi pazin, dhe dhënave pazia është një familje me spinaqin ka vlerat pa fund me duke fillu ke hekur i ke
vlera nga pafund kanë fakt sepse nutricionistët ne na bëjnë leksion gjithmonë që duhet konsumojmë këtë e atë, atë pikërisht për këtë arsye. Fillofinoku, do të them, ka pafundshmëri, do thosha që është stina më e pasur, është më e pasur se pranvera, është më e pasur se vera, ndoshta ndoshta vera duket më e pasur, po vera është më e vështirë, duke qenë se është shumë vap. Do të thonë edhe duket sikur ka pafundshmëri, por faktikisht është kjo stinë që mbarojnë produktet e verës dhe fillojnë produktet e dimrit, që është më e pasura për lëshmëri për dokesh. Kemi një gjëzë që shkojmë dalë nga dalë edhe në publicitet? Kisha një pyetje, por nëse nuk kemi kohë mund ta bëj dhe pas publicitetit. Doja të flisja për përgjithsisht erzat që mbillen në tokë, si bërziloku, ose kur i hedhim një plek kimik, nuk e di nitrat ndoshta, sepse për një debat familjar të para disa ditëve, ne pash bërzilokun që ishte mbushur, ishte shumë i mirë dhe mora të bëja salcën për makaronat, edhe i mëmë më tha atë mos e prek, e kam vetëm për bukurisë, sepse i kam përdorur plek i mik. Tash për çfarë na duhet nëse nuk na shërben për aromë të ballkonit më? A ka rezik ta bëjmë të ta konsumoj këtu, ta hetë aty tek ajo salcë? Atë, domethënë edhe këto plekat kimike kanë normalisht ka një normë. Patjetër, në komunitetin evropian për shkak, ti nuk mund të shesësh fruta perime nëse nuk i vë një etiketë. Në komunitetin evropian. Çka ke përdor? Po normalisht avash avash do të vinë edhe këtu këto standarde. Kjo e di pse bëhet kjo, kjo bëhet sepse nëse ti hev nitrat sot. Bërzilokut. Dhe konsumon nesër, do të gjitha ato nitratet kthehen ty nitrite. Dhe janë shumë dëmshëm për kancerozën e tjetër. Pikërisht, prandaj duhet që sasia. Duhet sasia dhe duhet çfarë është hedh, sepse ka lloj-lloj plehësh kimike, ka nitrat, ka DAP, ka. Në rastin e nitratit, sepse unë kam konkrete. Në rastin e nitratit, sipas llojit caktuar, deri 7 ditë pasi është hedh nitrati, nuk duhet të konsumohet. Sepse ato nitritet pastaj kthehen kanceroze për organizmin e njeriut. Kështu që ajo mund bëhet e bukur e kështu, po nuk konsumohet. Mbaje në bache, në balkon. Në balkon. Në balkon për aromë. Mirë, faleminderit për përshkrimin, e do të jemi pra bashkë, do të shkojmë në këtë moment në publicitet dhe do të jemi më tej me një material shumë interesant siç tham për seriale turke. Qëndroni këtu në shije shtëpie. Unë po hafiku ndërkohë. Ne këtu vijojmë me bisedën, kemi vijuar me biseda sidomos për Mian, po flisnim deri më tani që është duke qëndruar këtu në studio me ne. Ndërkohë duhet ju pyes edhe për marrëdhënien me telenovelat, si e keni? Të dy opa, në befasi. Jo shumë. Tani mos më thoni se çukurin kam parë burra pa fund duke i parë Ertugrul e Osman e Çen. Të gjitha i shohin, po shumë i shohin. Jo në jerin sot. Në jerë. Do të transmetuar aktualisht. Çu mos ta marrë vesh njëri, jo shokët e lagjes. Ne ndërkohë do të sillim së bashku një material shumë të këndshëm i cili do të ndalet në showbizin turk, pra për yjet e serialeve që ne shohim rregullisht, çfarë bëjnë ata në jetën e tyre private, cilat janë të rejat më të fundit, do ta ndjekim tani në vijim në material. Ylli i serialeve turke Hande Erçel duket se ja ka kaluar shkëlqyeshër për pushime, pasi nuk i ka kursyer disa fotografi në rrjetet sociale. Bukuroshja e dashuria është në ajër, ka pushuar në Bodrum, sigurisht në krah të partnerit të saj edhe në jetë, Kerem Bürsin. Nuk mungojnë as lajmet për natyrën disi xheloze në showbizin turk. Nuk e dim nëse është në fakt xhelozi apo diçka tjetër, por Hande ka hequr nga lista e miqve Shitare Akbash, e cila është e dashura e ishit të saj. Hande u nda nga Murat, por lidhjen e kolegës së saj me të, me sa duket, nuk e ka pritur mirë. Një tjetër aktore që është me pushime në Bodrum me partnerin e saj është Beren Sat. Beren së bashku me këngëtarin Kenan Doylu janë fotografuar duke u larë në det dhe duke shijuar qëndrimin në jahtin e tyre luksoz me njëri tjetrën. Edhe pse prej vitesh është thënë se çifti ndahet e pajtohet, ata vijojnë të jenë bashkë. Nuk kanë munguar komentet e publikut për format e bukura të aktores, e as puthjet e përqafimet mes çiftit. Aktoria bestemsues Demir është fotografuar nga paparacët një mbrëmje dhe është pyetur për të rejat më të fundit nga jeta e saj.
30 vjeçarja ka thënë se ka qenë shumë e zënë me punë këto kohë, me xhirime në set, por jo vetëm, edhe me një linjë veshjesh dizenjuar dhe krijuar prej saj. Pyetjet nuk kanë përfunduar këtu. Gazetarët e kanë pyetur besthemësue edhe për të rejat në jetën private. A ka dikë në krah dhe a do të martohet? Natyrisht që dua, ka thënë besthemësu. Dua të martohem, të krijoj familjen time, por nuk kam dikë në krah aktualisht. Jam fokusuar krejtësisht në biznes dhe karrierë, ka thënë aktoria. Nuk ka si të ndodhë ndryshe, veç se të pushtohet nga fansët. Gjani Aman, aktori shumë i dashur turk, i cili e ka Italinë një shtëpi të dytë, nuk mund të shëtisë lirisht në qytetin e Romës. Së fundmi është filmuar teksa bën foto me fansat të moshave të ndryshme. Gjan është një prej personazheve më të pëlqyer në Itali. Ai ka pushtuar revistat, portalet dhe lajmet roz. Një tjetër projekt për Ajxhaj Shin Turan. Sykaltra turke është në kulmin e karrierës. Dhe njëri pas tjetrit vinë sukseset. Së fundmi është bërë publike një video për serialin e radhës ku do të jetë protagoniste. Ajxhaj interpreton Kra Alp Navruz këtë herë dhe pritet që të jetë një projekt i dashur për publikun turk, njëjtë si herët e tjera. Sonja Az është seriali për të cilin ka punuar Alper Endymaz gjatë muajve të fundit. Për publikun turk është shfaqur klipi i shkurtër promovues. Dhe të gjithë janë kureshtarë të zbulojnë më shumë në lidhje me rolin e simpatikut Alperen. Berak Tyzynataç është parë duke nxituar në rrugët e Kyrykeshmes, veshur sport me xhinse, t-shirt të bardhë dhe atlete. Aktoria nuk e dashur të ndalet gjatë përpara gazetarëve, por gjithsesi nuk e la pa përgjigje pyetjen kureshtare në lidhje me thashethemet se ajo është e dashura e Ibrahim Kutluaj. Ibrahim është ish basketbolist dhe baba i dy fëmijëve. Arsyeja pse po qarkullon një thashëthem i tillë është se gjatë verës dyshja ka pushuar bashk. Berak është përgjigjur se nuk është e vërtet. Aktoria 37 vjeçare mohon të jetë në një lidhje me 47 vjeçarin. Ata thjesht kanë qenë me pushime bashk, madje edhe me miq të tjerë. Çfarë veçorish duhet ketë një mashkull? Për aktoren Merv Bollur nuk ka meshkuj rrotull. Kështu i është përgjigjur në Instagram pyetjeve të fansave, duke shtuar se një mashkull ideal duhet i shpreh ndjenjat. Merv njihet gjërësisht si një yll serialesh, por gjithashtu është një emër tepër i lakuar për jetën e saj private. Kujtojmë se ajo u divorcua nga këngëtari Murat Dalkëlëç në vitin 2017 dhe ka pak kohë që ka bërë një pushim nga projektet kinematografike. Ja, këto ishin të rejat më të fundit për disa nga yjet e serialeve turke që ne shohim thuajse çdo ditë. Disa prej tyre, siç pam, janë ata të serialeve si për shembull Dashuria është në ajër, që është shumë e bukur, apo Ne Hira, kjo më ka fiksuar mua kohëve të fundit, po ka plot seriale që transmetohen në televizionin Klan dhe që ju besoj kaloni kohën këndshëm, pini atë kafen turke me mikeshat apo me të afërmit. Dhe e shijoni pas ditën apo mbrëmjen tuaj. Ne kemi mbritur në fund, në fakt të bisedës për ditën e sotme mbaruam javën e parë. Iku javën e parë. Kemi shumë përpara. Kemi shumë përpara, por mendoj që këtë javë të parë, Katerina, i kemi trajtuar gjitha temat që të paktën audienca që ne dim pak a shumë se cila është edhe na ndjek nga shtëpia dhe nuk nguron të na shkruaj, janë temat që interesojnë të gjithëve. Interesojnë të gjithëve, vërtet. Edhe argëtim në fund për telenovelat sigurisht. Duhet mbyllur kështu. Mojmia, po si s'ma vare fare, Mojmia, se një minutë më kam betur, doja të përkëdhelja një qikës. Mia është mërzitur pak, nuk e priti që të vinte në një vend me drita kështu krejt papritur, edhe qëndroj më shumë me Martinin. E po kjo punë, çfarë refuzimi live. Ska Gjumia, herë tjetër. Kur fikin drita do luajnë pastaj. Mirë. Faleminderit shumë Martin që ndave disa këshilla për të gjithë teleshikuesit. Për qend u ndalem këtë herë, po herë të tjera do të flasim edhe për macet që janë të preferuara të mia. Patjetër. Zën vendin e parë, them drejtën, janë llastica shumë të lezetshme. Zoti Artur, faleminderit edhe për pamjen e mrekullueshme dhe për detaje informacione në lidhje me frutat e sezonit. Faleminderit. Faleminderit ju. Ju uroj punë të mbarë. Ndërkohë ne Albana së bashku, toke
Iku dhe dita e sotme. Edhe aty, tek zyra. Tek zyra ne do të vazhdojmë mbledhjen. Keni fundjavën për para, e shtuna e djela, shijojeni në maksimum me të afërmit tuaj, ndërkohë të hënën është takimi i radhës. Të hënën do t'jemi prap bashk. Edhe na prit një javë që lërë e lërë. Plot me informacione, shumë gjëra të bukura, kështu që ju përshëndesim. Kalofshi bukur.